Që nga ky prezantim do të fillojmë me ushtrime dhe tyrash lidhër me fuqit, dhe pasi që e dim se fuqit janë shumë të rëndësishme në matematikë dhe kanë aplikim të madh, atëherë ne kemi paraparë mjaft detyra lidhur me fuqit. Do të fillojmë me detyrën 1, duhet të njësojmë fillimisht nën A, x në eksponentin 25, herë x në eksponentin 50. Atëherë, do të përshkruajmë bazën x, dhe mandej eksponentet do të mblidhen, pra 25 plus 50, dhe kjo është e barabartë me x në eksponentin 75. Sepse 25 plus 50 bëjnë 75. Këtu kemi shfrytzuar rregullën që fuqitë me baza të njëjta shumëzohen ashtu që baza bashkohet dhe eksponentet mblidhen. Kemi tani nën b y në eksponentin 10 herë y në eksponentin 15 herë y në eksponentin 20. Përsëri do të përdorim rregullën e njëjtë sepse kemi bazën e njëjtë, bazën do ta bashkojmë dhe eksponentet do të mblidhen pasi që kemi shumëzim të fuqive me baza të njëjta. Do me thënë, kemi 10 plus 15 plus 20. Barës, pasi të mblidhim këta tre numra, do të fitojmë 10 plus 20, 30, plus 15, 25. Do të provojmë tani nën C, minus x në eksponentin 4, herë minus x në 4 barës. Këtu do të bëjmë një sqarim. Minus x në 4 mund shënohet si minus x herë minus x, që është e barabart me minus herë minus plus dhe x herë x, x në 4. Pra fituam minus x në 4 barës me x në 4. Pra minus x në 4 barës me x në 4. E njëjta gjë do të ndodhë nëse ngrisim në eksponentin 4 bazën minus x. Do të kemi minus x herë minus x herë minus x herë minus x barës. Atëherë, minus herë minus plus herë minus minus herë minus plus. Plusi nuk do të shënojmë këtu në fillim. Kemi pastaj x herë x herë x herë x, do të shënojmë x në 4-tën. Pra fituam minus x në 4-tën barës me x në 4-tën. Faktikisht kemi në të dy rastet eksponentin qift, pra 2-shi dhe 4-shi janë qift, dhe kjo do të ndodhë sa herë që kemi eksponentin qift, do të zhduket minusi, faktikisht nuk do të merret parasysh. Edhe ne këto, në të dy rastet, kemi eksponentin qift. Atëherë, si pas kësaj që sqaruam, ne do të shënojmë minus x në 4-tën, do të jetë njësoj si kur të shënojmë x në 4-tën, pas taj herë, gjithashtu minus x në 4-tën do të jetë njësoj me x në 4-tën. Barës, tani, baza do të përshkruhet dhe eksponentet do të mblidhen 4 plus 2, dhe përfundimisht zgjidhja është x në 6-tën. Do të zgjidhim tani nën D, kemi A plus B në eksponentin 4, herë A plus B në eksponentin 6. Kjo është e barabartë me, baza tani është A plus B dhe eksponentet janë 4 dhe 6. Atëherë, baza do të përshkruhet, pra A plus B, ndërka që eksponentet do të mbidhen 4 plus 6. Dhe kjo është e barabart me A plus B në eksponentin 10. Do zgjidhim të një detyrën D, nën A duhet të njësojmë x në 6-tën herë x në 4-or herë x. Barës, kemi shumëzim të fuqive me bazat të njëta, dhe sëherë që nuk na figuron eksponenti, atëherë atë duhet të kuptojmë se është 1. E kemi pra këtu x në eksponentin 1. Atëherë baza do të përshkruhet dhe eksponentet do të mbidhen 6 plus 2 plus 1. Pra 6 plus 2 plus 1. Barës, baza do të përshkruhet x dhe eksponentet janë 6 plus 2, 8 plus 1, 9. Rezultati nën A, x në eksponentin 9. Dhe shohim çfarë kemi nën B, y
herë ypsilon 4 orë, herë ypsilon 5-ën, herë ypsilon 3-ën, barës. Atëherë, do të përdorim përsëri rregullën e njëjtë, do të përshkruajmë bazën, dhe këtu kemi 1 eksponentin, plus 2, plus 5, plus 3, barës. Baza është ypsilon, dhe pasi ti mbledhim këta, do të fitojmë 11. Pra ypsilon në eksponentin 11. Më në cë, kemi një rast specifik, minus 1 në eksponentin 3, herë minus 1 në eksponentin 5, herë minus 1 në 4. Barës. Në detyrën e parë, patëm një rast kur minusi ngritej në eksponentin qift, dhe faktikisht ai nuk merri parasysh, ndërka që tani kemi rastin kur minusi është në eksponentin 8. Do të bëjmë përsëri një sqarim. Kemi minus 1 në eksponentin 3, është e barabart me minus 1 herë minus 1 herë minus 1. Kjo është e barabart me minus herë minus plus herë minus minus. 1 herë 1 herë 1 do tjetë 1 në eksponentin 3. Pra, minusi në eksponentin tek mbetet minus. E pastaj shënojmë 1 në eksponentin 3. E njëta gjë do të ndodhë edhe me minus 1 në eksponentin 5, por shohim për shembull edhe me minus 2 në eksponentin 3. Për sëri, përqendrojmë vëmendje në eksponentin 3 që është tek. E sa herë që minusi ngritet në eksponentin tek, mbetet minus. Shohim çfarë kemi. Minus 2, herë minus 2, herë minus 2. Barës. Kemi minus herë minus plus, herë minus minus, dhe pastaj 2 herë 2 herë 2 është 2 në eksponentin 3. Pra, përsëri u verifikuam se minusi në eksponentin tek mbetet minus. Ndërka që, vërtetuam më parë se minusi në eksponentin qift nuk merret parasysh. Atëherë, ne do të vazhdojmë me zgjidhjen e detyrës 9c dhe do të kemi barës, minusi në eksponentin tek mbetet minus, pastaj 1 në eksponentin 3 është 1. Herë. Përsëri, minusi në eksponentin tek mbetet minus, dhe 1 në eksponentin 5 është 1. Herë. Këtu kemi minusi në eksponentin qift, nuk merret parasysh, pra nuk do shënohet fare, dhe 1 në 4 orë është 1. Barës. Tani, minus herë minus plus, plusin këtu nuk do të shënojmë pas barazimit, dhe në fund kemi 1 herë 1 herë 1 është 1. Rezultati përfundimtar në nëse është 1. Do të vazhdojmë me ushtrime lidhur me fuqit. Kemi të numero, detyrën 3, të kryen shumëzimet e fuqive. Nën A, kemi x në eksponentin 2 plus n, herë x në eksponentin minus 2. Barës, kemi dy fuqi që shumëzohen dhe fuqit janë me bazat të njëjtë. Atëherë, bazat do të përshkruhet, pastaj eksponentet do të mbliren. Kemi 2 plus n, pastaj plus minus 2. Barës, tani do të përshkruajmë bazën x, e shojnë qëfar do të bëjmë me klapët këtu në eksponent. Kemi 2 plus n, do të lirojmë thjesht nga këtë klapa, sepse faktikisht këtu kemi plus, dhe plusi nuk ndikon fare kur lirojmë nga klapët, pra nuk ndryshon dhe një shenjë. Kemi tani këtu plus herë minus, minus, dhe do të shënojmë numrin 2, barës, kemi x, tani, 2 me minus 2, anullohen dhe mbetet në fund eksponenti n. Nën b, do të shënojmë a në 4 orë, herë a në kub, herë a në n minus 2. Barës, do të përshkruajmë bazën a, dhe më pas do të bëjmë mbledhjen e eksponenteve 2 plus 3 plus n minus 2 barës
Kemi A në eksponentin 2 plus 3. Se që kemi plus para klapave, plusi nuk ndikon që të ndrohet në një shenjë, prandaj do të shenojmë plus në minus 2. Ose mund të themi plus herë plus plus dhe plus herë minus minus. Barazi. Do të shkruajmë bazën A, më pastaj kemi këtu 2 minus 2 anulohen, pra bëhen 0, dhe përfundimisht na mbetet 3 plus n ose n plus 3. Tani kemi 9c, a në eksponentin n plus 1, herë a në eksponentin n minus 1, herë a në eksponentin 3. Barës, do të përshkruajmë bazën a, dhe pastaj do të mbledhim eksponentët. Kemi n plus 1, plus n minus 1, plus 3. Barës. Tani, do të përshkruajmë bazën A dhe të shohim çfarë kemi pasi të lirohemi nga klapat. N plus 1 përshkruhet. Pastaj këtu plus herë plus plus n plus herë minus minus 1 dhe në fund kemi plus 3. Barës. Kemi A. Më pastaj kemi këtu anulim plus 1 me minus 1, dhe ka që n plus n bëjnë 2 n. Dhe në fund do shënojmë plus 3. Përfundimisht, në nc, rezultati është a në eksponentin 2 n plus 3. Kemi tani detyrën 4, çfarë duhet të shkruhet në vend të x-it, në mënyrë që barazimet të mëposhtme të jenë të saktë. Të shikojmë njëherë se çfarë kemi nën A. A në eksponentin 4 herë x barazë me A në eksponentin 6. Duke ditur se këtu duhet të kemi fuqime bazat e njëjta, atëherë në lirisht mund t'ja bëjmë vetes pyetjen se A në cilin eksponent duhet të ngritet në mënyrë që shumë e eksponenteve të dalë 6. Atëherë këtu do tjetë a në 4. Sepse, do të provojmë a në 4 herë a në 4 baraz me a në 6. Do me thënë, x po i bie që të jetë a në 4. Por ne si mund të veprojmë ndryshe? Do të shënojmë x baraz. Atëherë, këtu kemi herë a në 4. Dhe kur dhe dal në anën tjetër, dhe dal pjestim për a në 4. Dhe përfundimisht kemi x barazime a në eksponentin 6 minus 4, sepse kemi përdoru regullën si pas të cilës, pjestimi i dy fuqive me bazat të njëta bëhet ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet zbritin. Pra x barazime a në eksponentin 2, pra a në 4. Ja dhe këtu, x a në 4. Prova, a në 4, herë a në 4, pra në vend të x-it, tani përmarim a në 4, barës, a në eksponentin 4 plus 2, barës me a në eksponentin 6, që kemi dhe këtu, a në eksponentin 6. Në 6-ën do të zgjidhim, tani edhe në nb, kemi a në 7, herë x, barazime a në eksponentin 12. Atëherë, 7 plus sa bëjnë 12, në mënyrë që këtu bazat të mbetet a. Do të provojmë a në 7, herë a në të 5, sepse 7 plus 5 bëjnë 12. Si pas kësaj, i bie që x, pra të jetë a në të 5. Dhe provojmë të zgjidhim ndryshe. Këtu kemi herë a në 7, dhe kur do të dalë në anën tjetër, do të dalë si pjestim për a në 7. Kjo do të sharot edhe nëse të dyant i pjestojmë me a në 7. Atëherë do të kishim a në 7 herë x pjestuar për a në 7, dhe përsëri do të mbetej vetëm x,
dhe në anën tjetër do të fitonim anë 12-ën, pjestuar për anë 7-ën. Por sharimi praktik është se seher që ndrohet ana, ndrohet veprimi. Në rastin ton, kemi herë anë 7-ën, në anën tjetër do të dalë si pjestim për anë 7-ën. Dhe kjo është a në eksponentin 12-7, dhe përfundimisht x është e barabartë me a në eksponentin 5. Ashtu si që fituam dhe këtu si pas një analizët të shpejt. Pra, x është e barabartë me a në 5-ën 9. Dhe të shikojmë të në 9-ë, x herë a barazim me a në eksponentin 8. Tani, vetëm x-i është i barabartë me a në eksponentin 8, këtu kemi herë a në anën tjetër do të dalë si pjestim për a. Pra pjestim për a. Duhet të kemi parasysh se këtu eksponenti duhet të paramendohet se është 1. Pra x barazime a në eksponentin 8 minus 1. Sepse pjestimi i fuqive me bazat e njëta, bëhet ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet zbiten. Dhe përfundimisht x është i barabartë me a në eksponentin 7. Tani kemi detyrën 5, duhet të zgjidhim ekuacionet. Nën A, kemi 3 në eksponentin x plus 5, barazim me 3 në 4 orë. Atëherë, për të qenë i sakt ky barazim, duhet që bazat të jenë të njëta dhe eksponentet gjithashtu të jenë të barabartë. Ne shohim që në shikim të parë se bazat edhe ashtu i kemi të barabarta, kështu që ne do të punojmë tani me eksponente, pra do të themi që x plus 5 do tjetë i barabart me 2. Pra do të shënojmë x plus 5 baraz me 2. Tane, plus 5 do të zhvendoset në anën e djathtë të barazimit, do të ndroj anën dhe do të ndroj shenjën. Tane, x baraz, do të shënojmë 2, pastaj, plus 5 do të ndroj anën dhe do të ndroj shenjën, që do të shënojmë minus 5, dhe përfundimisht x është i barabart me 2 minus 5 bëjnë minus 3. Do të zgjedhim të një nëmbë, kemi 2 në eksponentin 3x minus 1 baraz me 2 në eksponentin 4. Ky barazim do t'jeti sakt, kur bazat janë të barabarta dhe eksponentet janë të barabarta. Shihet se bazat janë të barabarta, kështu që për sëri, sikur se nën A, do të punojmë vetëm me eksponente. Pra kemi 3x minus 1 baraz me 4. Pra, 3x minus 1 baraz me 4. Tani, minus 1 do të dalë në anën tjetër. Kështu që e ndron anën dhe do të ndroj shenjën, kemi 4, mandej minus 1 do të bëhet plus 1. 3x është i barabart me 4 plus 1 bëjmë 5, dhe në fund kemi herë 3, i cili kur do të dalë në anën tjetër, do të bëhet pjestim për 3. Pra, x është i barabart me 5 pjestim për 3, ose 5 pyje për 3. Pra, në nën B, kemi zgjidhjen x barazë me 5 të tretat, ose 1 plot e 2 të tretat. Tani do të zgjidhim dhe nën C, kemi 5 në eksponentin 5x minus 1, baraz me 5 në eksponentin 3x. Bazat janë të barabarta, kjo është ok, më pas, kemi 5x minus 1, baraz me 3x. Pra, për të qenë i sakt ky barazim, duhet që bazat jenë barabarta, por edhe eksponentet. Tani do të shënojmë pra 5x minus 1 baraz me 3x. Tani, me që të panjohurat, duhet të dali në anën e majt, ne 3x-in do të zhvendosim në anën e majt, dhe koeficientet e lire kanë vendin në anën e djathtë të baraz. Tani, 5x 3x është pa minus, në anën tjetër do të dalë me minus, pra minus 3x, baraz, minus 1, kur do të dalë në anën tjetër, do të bëhet plus 1 ose vetëm 1. Tani, 5x minus 3x bëjnë 2x,
varas me një. Këtu kemi herë 2, kur do dalë në anën tjetër, do të bëhet pjestim për 2 ose thyrë për 2, pra x përfundimisht ka vlerën 1 e 2. Do të vazhdojmë ushtrimet e detyra të jetu me fuqit, detyra e 6, do të njësojmë nën a, 1 në eksponentin 7, dhe mesht, varës, 1 herë 1 herë 1 herë 1 herë 1 herë 1, dhe më thënë, 7 herë, do të shënojmë njëshin, por sa do faktor njëshat të jenë, ne e dim se rezultati përse i do tjetë 1. Pra, 1 në 7, 1 në 3, 1 në 5, 1 në cilin dhe eksponent do tjetë 1. Më pastaj kemi minus 1 në eksponentin 6. Ne në shembujt e më hershëm, tham se se her që minusi është në eksponentin qift, ajt do të jetë plus dhe plusi nuk do të shënohet fare, kështu që kjo është e barabart me 1 në eksponentin 6, barës me 1. Dhe në fund, minus 1 në eksponentin 5, është e barabart me minusi në eksponentin 8 mbetet minus, dhe më pasaj kemi 1 në eksponentin 5, barës, minusin dhe të bëshkruajmë dhe 1 në 5 është 1. Përfundimisht, 1 në 7 është 1, minus 1 në eksponentin 6 është 1, dhe minus 1 në eksponentin 5 është minus 1. Tani kemi në nënbë, minus 3 në eksponentin 4 është e barabar. Minusi në eksponentin qift është plus dhe plusi nuk do të shënojmë, pastaj kemi 3 në eksponentin 4. Barës, 3 në eksponentin 4 është 3 herë 3 herë 3 herë 3, dhe kjo është e barabart me 81. Në pastaj kemi minus 3 në eksponentin 3. Barës, minusi në eksponentin 8 mbetet minus, në pastaj do të shkruajmë 3 në eksponentin 3, barës, minus, 3 në tretën është 3 herë 3 herë 3, barës me minus 27. Shkruajmë të një qëfar kemi në detyren 7, a është i sakt pohimi, minus 2 në 4, barës me minus 2 në 4. Atëherë, ne do të shohim që minus 2 në 4 është e barabart me minus 2 në 4 do të shënojmë si 2 herë 2 herë 2 herë 2. Dhe kjo është e barabart me, do të përshkruajmë minusin, dhe këto bëjnë 16. Pastaj, minus 2 në eksponentin 4, barës, minusin në eksponentin qift është plus dhe plusin nuk do të shënojmë, pastaj, kemi 2 në 4, barës me 2 herë 2 herë 2 herë 2, barës me 16. Përfundimisht, minus 2 në 4 nuk qenka e barabart me minus 2 në 4. Sepse, këtu, eksponenti 4 vlen edhe për minusin, ndërka që këtu eksponenti 4 vlen vetëm për 2-shin. Prandaj, minus 2 në 4 nuk është e barabart me minus 2 në eksponentin 4. Do të zgjidhim të një detyren 8, nën A, duhet të njësojmë x minus y, thyje për 2 në eksponentin 0, herë x minus y, thyje për 2 në eksponentin 4, barës. Ne e dim se çdo numër i ndryshëm nga 0, kur ngritet në eksponentin 0, është 1. Prandaj, e tërë kjo shprehje ka vlerën 1. Pastaj kemi herë, do të përshkruajmë x minus y të dytat në eksponentin 4, dhe përfundimisht, një herë kjo shprehje është vetë kjo shprehje, pra x minus y të dytat në eksponentin 4. Do të zgjidhim tani nën b, kemi a minus b
herë a minus b në eksponentin 3. Barës. Se herë që eksponenti nuk figuron, ne duhet të nënkuptojmë se eksponenti është 1. Prandaj, baza është e njëjtë, pra baza përshkruhet dhe eksponentët mblidhen 1 plus 3. Dhe përfundimisht, kemi a minus b në eksponentin 4. Do të vazhdojmë me ushtrime, lidhur me fuqitë, detyra e 9, shprehet edhe në të shprehen si fuqi me bazën d. Kemi 9a, 64, herë 2 në eksponentin 5, barës. Të shohim se dyshi në cilin eksponent duhet të ngritet në mënyrë që të fitohet numri 64. Atëherë, do të shohim se sa herë duhet shumëzohet dyshi me vetë betën, për të fituar numrin 64. 2 herë 2, 4, herë 2, 8, herë 2, 16, herë 2, 32, herë 2, 64. Dhe më thënë, është dashur që të shumëzohet dyshi 6 herë me vetë betën, për të fituar numrin 64, më pas të i kemi herë 2 në eksponentin 5. Barës, atëherë, 2 herë 2 herë 2 herë 2 herë 2 herë 2 mund shënohet si 2 në eksponentin 6, më pas të i herë 2 në eksponentin 5, dhe përfundimisht kemi 2 në eksponentin 6 plus 5, duke e ditu se shumëzimi i dy fuqive me bazat të njëta, bët ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet mblidhen, rezultati 9a do tjetë 2 në eksponentin 11. 9b, kemi 32 herë 128. Të shohim për numrin 32, sa herë duhet shumëzohet dyshi me vetë vetën? 2 herë 2, 4, herë 2, 8, herë 2, 16, herë 2, 32. Herë, për 128, 2 herë 2, 4, herë 2, 8, herë 2, 16, herë 2, 32, herë 2, 64, herë 2, 128. Barës, këtu kemi 2 të 5-ën, pra 32 që është shënuar si 2 të 5-ën, herë, këtu kemi 2 në eksponentin 7, pra numri 128 është shprehur si 2 në 7-ën, mandej kemi 2 në eksponentin 5 plus 7, dhe përfundimisht kemi 2 në eksponentin 12. Kemi tani detyrën 10 të njësohet hersi fuqive. Nën a, kemi a minus b në eksponentin 5, pjestuar për a minus b. Barës, pra, kemi pjestim të dy fuqive me bazat të njëta, dhe kemi thënë dhe më parë se saherë që nuk figuron fare eksponenti, ne atë e nënkuptojmë se është 1. Pra këtu duhet të nënkuptojmë se eksponenti është 1. Atëherë, pjestimi dy fuqive me bazat të njëta bëhet ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet zbriten tani, sepse kemi pjestim, pra 5 minus, dhe këtu thamë që është 1. Përfundimisht, kemi bazën pra a minus b dhe eksponentin e kemi 5 minus 1, 4. Tani do të zgjidhim në b, kemi a thyje për 4 në eksponentin 3, pjestuar për a thyje për 4 në eksponentin 0, barës, mund përdorim një mënyrë ashtu që bazën a thyë për 4 dhe të përshkruajmë dhe eksponentët 3 minus 0 dhe të zbresim, pra, dhe përfundimisht kemi a thyë për 4 në eksponentin 3. Ndryshe, kjo mund të shënohet edhe si a të 4 në eksponentin 3,
Pastaj pjestuar për, ne dim se çdo numër në eksponentin 0 është 1. Me kusht që kjo bazë pra të mos jetë 0. Pra çfarë do numri tjetër përveç 0-s, kur ngritet në eksponentin 0 është 1? Barës. Po ashtu e dim se herë si çdo numri me numri 1 në e patë numër. Pra kemi a të katërta në eksponentin 3. Do të zgjidhim të një detyren 11, nën A, duhet të njësojmë 16 në eksponentin 3, pjestuar për 32 në 4 orë. Barës, shojmë se edhe 16 si edhe 32 mund të shprejmë për mes numrit 2 si bazë kryesore, pra si bazë të përbashkët mund të marim 2. Shojmë qëfar mund të shënojmë, kemi 16 që mund të shënojmë si 2 të 4-ën, mandej kjo në eksponentin 3, pjestuar për 32 që mund të shënojmë si 2 në eksponentin 5, krejt kjo në 4. Barës, mandej kemi 2, tu kemi të një regullën që duhet shumëzojmë 4 herë 3, Pashtu, pjestuar për 2 në eksponentin 5 herë 2, barës, do të kemi 2 në eksponentin 4 herë 3, 12, mandej pjestuar për 2 në eksponentin 5 herë 2, kemi 10, barës, tani kemi pjestim të dy fuqive me bazat e njëta, baza për shku dhe eksponentet zbritjen. Dhe përfundimisht kemi 2 në eksponentin 2, që është 4. Në B, kemi 81 në 4 orë, thyë për 27 në eksponentin 3. Barës, tu do të shkojmë për mes bazës 3, atëherë 81 do të shprejmë si 3 në 4, sepse 3 herë 3 herë 3 herë 3 bëjnë 81, mandej kjo komplet në 4 orë. 27 që mund të shprejmë si 3 në 3, sepse 3 herë 3 herë 3 bëjnë 27, mandej krejt kjo në eksponentin 3, barës, këtu do të kemi 3 në eksponentin 4 herë 2, mandej poshtë 3 në eksponentin 3 herë 3, barës, 3 në eksponentin 8, tuje për 3 në eksponentin 9, mandej, kemi 3 në eksponentin 8 minus 9, dhe përfundimisht kemi 3 në eksponentin minus 1, dhe kjo është e barabart me 1, tuje për 3 në të parën, dhe kjo duke u bazuar në formulën shikojmë të lartë, a në minus k është e barabart me 1 thyje për a në k. Të shojmë tash një analogji ndërmjet kësaj pjese këtu dhe kësaj formule këtu. Në vend të a-s këtu kemi 3 dhe në vend të k-s këtu kemi 1. Atëherë, a në minus k është e barabart me 1 thyje për a në k, dhe si pas kësaj analogjie, 3 në minus 1 është 1 thyje për 3 në parën, dhe kjo është e barabart me 1 e treta. Dhe të vazhdojmë me ushtrime, detyra është lidhë me fuqit, detyra 12, të shkruen si fuqit me bazën A shpëjit. Kemi nën A, A në 4 orë, herë A në 5, krejt kjo në eksponentin 4, barazë. Tani, do të përdorim regullën që baza do të shkruet dhe eksponentet do të mblidhen, pra shumëzimi i dy fuqive me bazat e njëjtë. Mandej kjo në eksponentin 4. Barës, baza A, mandej 2 plus 5, 7, në eksponentin 4. Tani kemi fuqizimin e fuqis, do të shumëzojmë 7 herë 4, Barës,
Rezultati përfundimtar nën A është A në eksponentin 28. 7 e 4, 28. Kemi tani nën B. A në eksponentin 3 në 4 orë. Cifër. A në 4 orë në eksponentin 3. Barës. Do të kemi A në eksponentin 3 herë 2. Ty për A në eksponentin 2 herë 3. Barës. A në eksponentin 6. Ty për A në eksponentin 6. Dhe përfundimisht, rezultati përfundimtar pra është 1. Do zgjidhim të një nënë që. Kemi A herë A në kub herë A në katror herë A. Kretë kjo në 4 orë, ty për A në eksponentin 10, barës, do të përshkruajmë A, mandej, kemi shumëzim të 3 fuqive me bazat e njëta, këtu e kemi eksponentin 1, dhe më thënë kemi A në eksponentin 3 plus 2 plus 1, kretë kjo në 4 orë, Dërka që në mbrus kemi A në eksponentin 10, barës, A herë, kemi A, 3 plus 2, 5 plus 1, 6, pra A në 6 në 4 orë, dërka që në mbrus kemi A në 10, barës, kemi A herë, A në eksponentin 6 herë 2 Mandej në emrus kemi A në 10 Barës A herë A në eksponentin 6 herë 2 12 Ty për A në eksponentin 10 Barës Këtu kemi eksponentin 1, dhe më thënë A në eksponentin 1 plus 12. Duke e ditur pra regullën se 2 fuqi shumëzohen ashtu që bazë përshkruhet dhe eksponentet mbliden. Në mbrus kemi gjithnjë A në 10, barës. A në eksponentin 13 kryer për A në eksponentin 10, barës. A në eksponentin 13 minus 10 dhe përfundimisht A në eksponentin 3. Pra rezultati 9C, A në eksponentin 3. Kemi tani detyrën 13, duhet të njësojmë 2 të plota e 1 e 2 të në eksponentin 3, pjesëtuar për 3 të plota e 1 e 3 të në eksponentin 3. Barës, 2 herë 2, 4 plus 1, kemi 5 të dytat në eksponentin 3, pjesëtuar për 3 herë 3, 9 plus 1, 10 të tretat në eksponentin 3. Barës, tani, me që eksponenti është i njëjtë, kemi mundësi që të shënojmë 5 të dytat, pjesëtuar për 10 të tretat, krejt kjo në eksponentin 3. Barës, tani do të përshkruajmë 5 të dytat, dhe pjestimi kalon në shumëzim, ashtu që numërusi dhe emërusi, të thyrës të 10 të tretat, i ndrojnë vendet, dhe më thënë tani kemi 3 të dytat, në eksponentin 3, barës, tani kemi thjeshtim me numrin 5, pra 5 dhe 10 që një thjeshtojmë me numrin 5, dhe shojmë qëfar do të mbetet, 505 një herë, 2 përshkruhet herë, 3 përshkruhet, dhe 510 2 herë, në eksponentin 3, barës, 1 herë 3, 3, 2 herë 2, 4, krejt kjo në eksponentin 3, barës, Tani, kemi 3 në tretën, 2 për 4 në tretën,
Barës. 3 në tretën e kuptojmë si 3 herë 3 herë 3. Mëndej, 4 në tretën e kuptojmë si 4 herë 4 herë 4. Barës. Kemi 27, pra 3 herë 3 9, herë 3 27. 4 herë 4 16, herë 4 64. Përfundimisht, rezultati i detyres 13 është 27 të 64. Kemi arritur edhe drejt e detyre 14 dhe fundit në kuadrë të ushtrimeve lidhur me fuqit, duhet të njësojmë nën A 2 në eksponentin n plus 1 herë 2 në eksponentin n plus 2 thyrë për 2 në eksponentin 2n barës. Tani, kemi 2 në eksponentin, baza përshkruhet dhe eksponentet mblidhen, n plus 1 plus n plus 2. Emruesi është 2 në 2n. Barës, 2, kemi n plus n, është 2n, ose 2 në, pastaj kemi plus 1 plus 2 që bëjnë plus 3, pra 1 plus 2, 3, dhe në emrus kemi 2 në eksponentin 2n, barës. Tani përdorim regullën, pjestimi i dy fuqive bëhet ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet zbriten. Pra kemi 2n plus 3 minus 2n, barës. Tani 2n minus 2n, anullohen dhe përfundimisht kemi 2 në eksponentin 3 barës 2 herë 2 herë 2 barës me 8. Rezultati i detyres 14 nën A është 8. Tani do të zgjidhim nën B. Kemi minus 3 në eksponentin 7 herë minus 3 në eksponentin 4 2 për 3 në eksponentin 9, pjestuar për 3. Barës, minusi në eksponentin 8 mbetet minus, pastaj kemi 3 në 7, herë, minusi në eksponentin qift është plus dhe nuk do të shënojnë plusin fare, mandej kemi 3 në eksponentin 4, dhe në emrus kemi 3 në eksponentin 9. Pjestuar për 3 barës. Mandej, kemi minusë dhe më pas përdorim regullën që fuqit me bazat njëta shumë zonë ashtu që baza përshkruhet dhe eksponentet mblidhen, pra 7 plus 4, në emrus kemi 3 në eksponentin 9, pastaj pjestuar për 3 barës. Do të përshkruajmë minusin, bën të shënojmë edhe para vijës kryesore. Kemi 3 në eksponentin 7 plus 4, 11, 2 për 3 në eksponentin 9, pastaj pjestuar për 3, barës, minus, tani kemi. Baza përshkruhet dhe eksponentet do të zbriten, sepse kemi pjestim të fuqive me bazat të njëta, pjestuar për 3, barës, tani, kemi minus 3 në eksponentin 2, sepse 11 minus 9, 2, pjestuar për 3, barës, minus, 3 në 4 është 9, pjestuar për 3, do të kemi të vetëm 3, apo, baza përshkruhet dhe eksponentet do të zbritin. 2 minus 1, sepse këtu kemi 1, barës, minus 3, 2 minus 1 është 1, pra eksponenti 1, dhe përfundimisht minus 3. Me këtë edhe kemi përfunduar ushtrime detyresh lidhur me fuqitë.